Vjen për një bilardo? Mirëmbrëma miq të MCN TV, kemi nisur bilardon edhe për këtë fundjavë. Është një 8 prill. Bila me numrin 8 përkon me një nga lojrat e famshme të bilardos. Loja e 8-s, sikurse njihet ndryshe edhe luhet shumë në Amerikë, por jo vetëm, sepse bilardo, sikurse dini besoj keni dëgjuar, është një lojë që luhet në mbar globin. Kështu që sot ndoshta me miqtë mi do të luajmë lojën 8 edhe për shkak se korrespondon me datën 8, por kemi edhe simbolika, sepse si që thonë një shprehje që kemi në përditshmërinë tonë, a i ke bërë dikujt 8-shin, le ta përdorim këtë si motiv të bisedave tona me të ftuarit e kësaj nate. I pari për ditën e sotme është Ylli Manjani. E mirëpres më njëherë në bilardo për të zhvilluar me të një lojë dhe një bisedë. Faleminderit Manjani që vjen. Mersi. Okej. Ulemi fillimisht e bisedojmë pak nga afër. Në fakt bisedojmë. Nuk e di. Me sporti e di që ja afër, me Bayernin e di që je shumë afër, sepse nuk është lajm tashmë, dihet që je një tifoz i flak, po me bilardon si i ke punët. Pranë, e di çka më ka ndodhur sot se i thashti me shoqi për shkoj në bilardo. Kur në jetën time nuk kam dalë nga shtëpia me shku në bilardo. Okej. Asnjëherë. Do të thon, kështu që sot, okay. Sot më bën këtë herë, ose më beson te kush tash që më bën këtë tetçin, e kupton? Duhet ja provë, por ama kam një provë. Jemi në transmetim të paktën dhe me shoqë mund të sigurohet që nuk e kam bërë tetë. Okej, po prapo. Se po luajm bilard. Ndërkohë e improvisova gjatë hapjes idenë e sepse kujtova datën që o përkon me datën 8, thash unë, po shpreha jon që i ke bë dikujt tetçin edhe ne kemi pas përdor shpesh këtë. Ai bëri tetçin aty. Tetçi është monument kulturë apo? Nuk e di pse ka dalë kjo shpreha. Tetçi është, Rena është monument kulturë, kupton? Ne Rena, ti bëhet tetçin, është absolutisht mund ta vesh të shirin se kanë bërë pa problem rrin në shekuj aty. Nuk është në gjë. E bukur është kjo shpreha, ai ke bë dikujt tetçin, a ke bën ai tetçe? Domethënë se nuk e di pse ka dalë dhe me çfarë simbolike është lidh, po ndërsa thash data u data, pastaj loja tetçit, pastaj ai ke bë tetçin edhe mu lidh të treja me këtë figuracionin, kështu që bilardo do të ndjell provokacione. Të paktën nuk është data 7, se do kishim imituar gjylet e italianit apo. Ashtë, kemi dhe 7 prillin, po, në regull, po, në regull, po. Do ishte e zari si gjyle këshu, aeroplani. Po, muj Ulqinaku e këto, po. Por e ka vdek muj Ulqinaku, po? Ka vdek muj Ulqinaku, më duhet, po, oke. Nuk se po, po, oke, në regull. Se kur pita, po më tregon dhe Ben Manaj e kësha të ftuar para të sajavësh, edhe po më tregon dhe thashkova, intervistova Pitkinin, tha, sigurisht, para se të vdiste, i thashum, se ka vdek Pitkinin? Edhe më kujtua jo dhe bëra këtë simbolikë, të thash mos është dhe mujo gjallë akoma, Michel, edhe ne kemi 50 vjetë që i bëjmë omazhe, se ka ca, për që mund kishe dalë dhe tova para ca ditësh, Michael Jackson është akoma gjallë, do më zënë nga këto konspiracionet këshu, jo vetëm konspiracion, më përdi. Ose i biri nuk e beson akoma që Lady Diana ka vdekur, a i mendon se është e gjithë. Po e përbashkë të kje puna e medjave, veçanërisht të medjat sociale, në bërë shumë interesante, sepse për një klikim, dhe më thonë, mund të njallet, këtë në qatë themon. Salamahia. Jo, njallet Skënderbeu. A, oke, po, ndrejtë. Mushet me njërë që Skënderbeu ka pas shofer. Ka kështu të qasë një gjonë. Tani se nuk desha të bëjmë edhe unë si ta... Bile ka pasë vërën pa lejë, kështu. Se kemi një ca fantazistë kështu me to, që lidhin, do bëthënë, jo loja, jo këto, kështu, zdoja të bëja si ata. Po mi bra. Desha me thënë një moment, ore, ka egzistu Skënderbeu, po jo, po thash, do thonë, do fillë, e, mos e apë dhe derë. Jo, do kapish në e klikim, po kaq. Bo e, mos e apë dhe derë, o qunë, tha, se është problem madhë. Historianët so akademikët, se është dhe qështje që do zgjidhet dhe kreurije akademisë shkretë. Po, problemet dhe akademikët, po. Po bëhet nami atje, do mësën, unë se di ata të shkretë të rethu nga gjithë studime që ka. Kjo mësë bëhet nami farë më burë, ajo puna e akademisë, më thënë drejta, në është një hibë. Qështje shërake, po, në fakt,
Domthon, shisa pak arsyetim ka për shembull në hapësira publike, më qenë muhabetet e akademisë. Domthon, ajo që po ndodh është i vetmi që flet është rata në fugë. I vetmi që ka i projekt. E kisha javën e kaluar, u kënaqa shumë me fugën, u kënaqa shumë. Po, është shumë i lezetshëm. Është lezetshëm shumë fuga. Është drejt për drejtë është rahat. Po, është lezet i komunikimit, dhe është më shumë etik. Po. Po, është vetmi që ka një ide. Është shumë ironik, është shumë i zgjuar dhe po ka një ide për këtë punë, kupton, i vetmi që ka një ide. Ky shtet duhet ta kishte ndër për shembull ta menaxhonte disi që çkonte ata çfarë bën, do i ndrojnë ligjin, e kuptoti? Pra nisesh me jetë lut futbollti, i kesh mang gjithë ku do në porta bosh çfarë bën, arbitrit heq portën. Ose si të hiqun to vrimat këtu, do të thotë ti po matesh për golin ulla. Do të ti po mat gjithë kohën këndin, un tak, ta spostoj çik kështu se është. Bilardo është imja, kështu që e vendos. Edhe për Gjinushin, ëh, do të thon ore na ngel pa punë Gjinushi, më vëlla. Si ka mos? Ore, një punë. Kam ligjë me Gjinushin, Gjinushi ti mbajnë mend pa tutje. Gjinushi është shumë mirë politik, ta marrin politik prap, domthonë është ka një jetë. Jo, po Rama nuk don politik kështu njerëz si Gjinushi, më i ka heqë këto xhaketa dhe vjetra. Edhe ta bëj shkencëtar. Po. Pse mund? Çfarë shkencë? Pse mund? Shkencë do bëj. Tjetër traket, po çfarë do bëj Gjinushi po? Jo, puna është çfarë produkti ka akademia më burr. Si? Qa produkti ka akademia? Dinaj produkti të 20 viteve të fundit. Shiko, Gjinushi ka thënë një shprehje dikur. Unë kam gjysmë pule, ti ke gjysmë pule. Unë vja gjysmë pule të lokali jo, ti vja gjysmë pule. Për këta e në dhe plesht të një s'hanë, janë me diabeta. Mi lëmi, po e ka të lasht, e ka pas një debat në dukës. E po mirë. E televiziv, do më dhe ke akademismi dhe kjo nuk është keshë. Gjysma pules, filozofia gjysmës pules. Po mirë, çeçarake është kjo puna e akademisë në kuptimin që ore, na duhet akademia ne apo s'ta duhet? E po kjo është pyetja pra sepse se harrova me të pyet për këtë. Kjo është pyetja pra, domethënë, jo, ashtu siç e shpjegon tan fuga, po. Po, në rregull, po në rregull. Realisht jam, do ja blen të një derisa të shkojmë kja moderniteti tan fugës neve më duket se na ka rënë akademia komplet si koncept rrugës. Ose aty ku e ka zyrën akademia bodi pallatu. Ai, e maj 30 çati. E maj 30 ka shpatë. I 30 ka çe maj aty. Fiks, edhe parlamentin e lëvizin aty. Ore, ata se qëllon që edhe na shohin në orë këta që na e çun men. Pse si fuzi me vërtet 30 kaç neve? Po vallai po. Një tia rast 30 kaç aty. Edhe marrin përqindjen atë. Edhe rri dhe lezetshëm kështu si. Po po. Pastaj fundi fundit mendimi nuk është shkencësh edhe ndërtimi. Po ndërtimi. Kjo po një. Kjo shkencësh dhe ndërtimi, po në mendim nuk strehon njerëzit kurse tek vendi ku kanë qenë njerëzit që jepin mendim, mund të rrohen njerëzit dhe merr dyer. Si Tirana apo Bulvenia apo çfarë, Toka Flori, çfarë thotë? Mos po burr. Okay. Ja, e ka i vlerë domethënë, mos e shif me kaq pesimizëm. Dhe tani po mendoja që Gjinushi që në kohën e takimit me studentët me Ramiz Alim, pastaj kryetar parlamenti me Fatos Nano, ore se ke qenë vetëm Fatos Nano, se tani nuk kujtohet. Nuk kam qenë. Por kur Fatos Nano më burr. Ç'a bëhet? Se kam parë. Mirë malli për Fatos Nano. Ka kohë. Kur jo si person, do të thënë. Jo, jo, edhe si person. Ma kap pak atë. Jo, kuptoj, po, më Fatos Nano është profesori i politikës, më. Ëmë liberal ishte, nuk do të thënë kur më apo si ishte liberal. Po, unë nuk kam qeftë etiketimet, se po e the, po e futë njërin në një kapitull. Jo, po, kështu që Nano është liberal në politikë. Do të ketë qenë i naçor për mua, no, për mua siç e kam lexuar. Për mua personalisht është ka qenë çik i naçor, po e kujtoj si liberal. Është profesor politik, pra gjithçka di për politikën, ose gjithçka ka mësuar me politikë, ka mësuar me Fatos Nano. Dhe për këtë jam i njohës. Okej. Okay. Shikoj, mirënjohja është vlerë e rëndësishme në jetë, se neve nga kjo vuajmë që s'kemi. Në kuptimin që si të bëhet politika, si të ndërtosh një marrëdhënie politike, si të bësh një negociatë, si të bësh një dialog. Si të tolerosh, ishte, duhet. Ishte, si ta them unë, ishte institucion nanoizmi, kur thua që... Dhe pse spati nanoist? Ja ta spjegoj. Se Berishis... E vetë një gjë që ka ndodhur në politikën shqiptare, që ka qenë një flusk, po themi, demokracie, në këto 30 vjetë, ka qenë Partia Socialiste e Fatos Nanos 99-2004. Do më dhënë, unë mbaj mëndë, më ledhje, unë kam qenë në tërë partije, kam qenë në Kryeministri, punoja. Në kabinet, ke qenë kabinet, apo? Jo, nuk kam qenë kabinet, okay. Kam qenë sekretari për gjithëshëm për gati 2 vjetë. Në periudhën 2002-2004. Po, në Kryeministri, apo? Në Kryeministri. Dhe për atë kohë që unë kam qenë aty... Po, kabinet në kuptimin kisha parë, okay. Si njerëzit e afërt të... Po, isha të... Entourazhi i afërt i Kryeministri. Ja, është vërtet edhe kjo. Por në një profil, po themi teknik, kuazi, jo politik, por ama aty unë kam mësuar se si bëhet politika dhe Partia Socialiste asaj kohë, po edhe viteve më përpara ku unë s'kam qenë aty, ishte model më aty. Sa po pëlqej kjo biseda, se dua të në lindje shumë pyetje, edhe se nuk dua edhe të ndërpres ndërkohë. Kur më thua Nano, më kujtohet
në ato kohë e kishim shumë prezente edhe politikën italiane. Nuk e di pse, pse ishin rrethanat apo ishim ne shumë të lidhur me Italinë apo. Tani, kjo politika jon nuk ngjan as me politikën italiane, pra si koncept, si filozofi, si ideologji, le të themi të ndryshme, pse jo e majta dhe djathtën, po mënyrë, formë. Bëjmë një bilanc të ftohtë fare pa asnjë, ka një bilanc. Ma bëj. Në pak sekonda. Ma bëj. A kemi filluar në politikën në po themi pluraliste në vitin 90, kush ishin personazhet? Gjinushi, Berisha, Pashko. Rama, për ty e për Rama, Meta, qa jemi sot mas 32 vjetve? Rama, Meta, Berisha, Gjinushi. Po. Qa ka ndryshu? Partisyt e barë. Pra të më të thëmë që, shifet se, nuk mendoj që duhet bërë krasim me Italinë, me Greqinë jo e jo, po me asnjë vend tjetër sepse jo pse të kanë lëvizur nga ata, do të thënë në kuptimin që ne kopjonim sepse ne kemi kopjuar, ne nuk e kemi gjenuinë. Ah, okay, nuk na erdhi natyrshëm pra që të ngarkojmë. Tash pra, fola për kohën e Nanos, ishte flusk në 32 vjet. Pse s'arriti ta përçoj atë Nano brenda vetes? Sepse nuk është gjenuinë, nuk është e vërtetë. As e Nanos, as. Jo, Nano mund ta kishte të vërtetë, po nuk është gjenuinë në kuptimin që të bësh një bësh kështë sa pasardhës, që ta ndjekin gjënë. Shiko, pëse të mësim... Karë gjithmonë e më duku përketsuar e kuptoha. Situata. Më duke... Pra Petro Koçin, fjela vjen, që lufton të atër. Është bërë një mbledhje kryesie për sotë. Petro Koçi për ja fut me këtë rast, ndërko... Ligjit të akademisë. Me qëra fjala. Me qëra fjala, pra. është bërë një mbledhje kataror në kryesinë e Partisë Socialiste, nuk e la kryesia e partisë, Petro Koçi ka qenë shumë aktiv atëherë, nuk e la Fatos Nano, kur ministri i vendit. Ka qenë ministri i brendshëm Petro Koçi. Ishte në atë kohë, ishte thjesht antar i kryesisë. Ishte thjesht pas Nanos, arrestuar pas Nanos, kam përshtypjen. Në kryesinë e Partisë Socialiste, Nano donte të bënte zëvendësministër dikë, s'po e zëjmë se s'ka rëndsi. S'ka rëndsi, po jo. 4 orë mbledhi në kryesinë e partisë dhe nuk e lan kryeministrin, kryetarin e partisë, nuk e la kryesia e partisë vet ta bënte zëvendësministër, që sot zëvendësministra së pyet njëri. Kishte emërohesh në gazetë. Kam përshtypjen që kishte më shumë. Kishte kjo është për demokracia, sensi i një diskutimi, një debati. A lidhet demokracia? Humbi rrugës. Lejo të drejtohem mbyll, jo, miqësisht. Po të lutem të më thuaj sipër. Ylli, a ka të bëjë demokracia edhe me personalitetin e brendshëm të individëve? Pra, atëherë kishte më shumë personalitete, mendojon, dhe duke qenë më shumë në shoqërisë jonë, dhe dinjitar, si persona, s'mund t'ja merre ka shumë kollaj ti dinjitetin ose fytyrën tjetrit duke vendosur aty për aty. Shiko, në shoqërisë jona, ku njerëzit janë mësuar që gjërat vijnë nga lart, sigurisht që personaliteti i lart ndikon shumë. Pra, nëse ti e ke menjen për të vjedh, atëherë demokracia ka fytyrën e hajdutit. Në qoftë se ti që drejton, e ke mendjen për, ku diun, pinë e gotë, atëherë demokracia ka fytyrën e pianecit. Në qoftë se ti që drejton, e ke mend me rraf rob, atëherë demokracia ka formën e dajakut. Për fat keq kjo është historia jonë, sepse nuk na vjen nga poshtë demokracia, që justifikohet fjala demokraci. Dhe të gjithë njerëzit presin nga lart, çfarë do na bëj ky, ose për shembull, keni gjuhë që thon, "A më çfarë do na bëni ju këtu të opozitës?" për shembull, thon, ndërkohë voton qeverinë ai. Thon, është pa sinqertë, nuk është gjenuine, nuk është e vërtetë. Domethënë, sepse është tjetër gjë me Greqinë për shembull, ëh, ke vureti që për shembull na pëlqen më ata grekët. Ata grekët janë esenca e demokracisë. Fakt. Janë esenca e demokracisë. Në të gjitha kuptimet. Në të gjitha kuptimet, domethënë 100.000 vet mushin sintagma në sekond me një fërshëllim, ikën qeveria. Sa po doja ta thoja. Domethënë ikë mëron, bie më, nuk je më. Domethënë kjo është thënë. Nuk jas kushi pra, ndërkohë që je gjithë kushi. Kurse këtu pritet nga lart, domethënë demokracinë konsiderojnë njerëzit si dhuratë nga lart, si një negociat, dhe kjo i bën këtë lart që negocion njëri me tjetrin, që të rrim ti pak, un pak, ai tjetri çik më shumë. Edhe janë po këta të katër që thamë. Po ne jemi këtu po jemi. Rrodullojmë këta të katër, me qira fjala këta të katër, këta të katër tre me tre, njërin e folëm se ka qenë me Nanon, Ylli, po Nano ka pa punë vet tani, ka ikë në sa vet as nuk. Për fat keq po, unë mendoj që politika e sotme edhe para dokove, po e kohëve të fundit kishte nevojë për një Nano. E kishte të nevojshme një Nano. Okej. Se u folë edhe që do bëj president, por ma do mendja që as president nuk do ndikon dhe do të kam përshtyve. Nështë ajo Fatosi vetë, po një Nano, një model Nano, ishte këtu. E kuptova, unë e kuptova, po u folë dikur që mund t'ishte Nano president. Mirë do ishte dhe Partia Socialiste e kishte bërë që Fatos Nanos. Unë e mora një korniz në kuptimin e asaj që ti ndërtove mbi figurën e Fatos Nanos, edhe natyrisht një vlerë, sikur se unë e përcaktova, mirë njoja shumë rëndësishme dhe ne shqiptarve kam përshtypje që na mungon mirënjohja, ose të shprehurit të mirënjohjes është sikur ti
krijon një sens inferioriteti ndaj tjetrit që i shpreh mirë njëri. Jo, kështu është koncepti, mund të gabim, ëh? Dobësi, merret si dobësi, sigurisht inferioritet. Ndërkohë që as ka lidhje fare me këtë, përkundra si tregon dinjitet. Po kjo është çështje tjetër, është hynte te psikologët edhe ke ata që merren me këto punë, që studiojnë. Tani të të pyes pak se ti ke punuar edhe me Berishën fjala vjen. Si është jo shumë, jo drejt për drejt, por duke qenë kabinet si ministër një farë kohë. Zëvendës ministër. Zëvendës ministër, po. Për sa kohë edhe okay, domethënë Berisha është një linjë, futet te linja e drejtimit piramidal të shtetit. Berisha është një detajist. Pra ndryshe nga Nano, ai totalisht ndryshe nga Nano, Berisha është detajist. Domethënë Berisha do të di çdo gjë, do të jetë pjesë e vendimarrjes për çdo gjë. Është paranojak që ka këtë gjë apo thjesht? Të gjithë këta që janë në këtë lojë janë paranojak, kanë një nivel paranoje. Se Nano ishte paranojak? Të gjithë kanë një nivel paranoje. Të gjithë. Është pjesë e detyrës ajo. Është efekt ansor, apo është niveli kush më shumë e kush më pak. Kush më shumë e kush më pak, ky është dalli. Dhe ka ca që para disa e trajtojnë paranoën me medikamente, disa e trajtojnë paranoën me raki. Kupton? Ka shumë mënyra. Ose disa kanë ilaç paranoës ose priti kokën tjetër. Ose me mall, e kupton? Dhe pastaj shkon me këtë. Mund të jetë kurimi edhe kështu për shembull. Ke paranoi ti, po, hiqi kokën yllit, e kupton? Nëse e kuron me raki shkon të heqë kokën. Po, në rregull, po. Të përpiqem të. Tani me raki kush priti se. Po nuk ka rëndësi, nuk është. Jo, nuk kam një emër konkret, por dua të them që lënia e pakuruar po shkakton pasojë. Si të ilaçet. Po, pasoja 1 2 3. Kështu që, domethënë, në këtë sens Berisha është shumë detajist. Është, mm-hmm. është shumë etik. Është rrun etikën. Është etik. Është detajist. Është etik formal? Jo, jo, është etik real. Është etik formal. Është domethënë, shiko. Nano, Berisha. Ndryshe rrun etikën këtë super sy me ty, sa dilti nga dera, op kollaren për shembull. Nano, po veçanërisht Berisha dhe Rama. Mm-hmm. Do të pyes pastaj për Rama. Janë kafsh pushteti. Dhe kur them këtë, janë domethënë leadershipin e kanë të lindur, e kanë në lëkurë. Ata, as ata vetë nuk e dinë se që do reagojnë pas 2 minutësh. Janë, leadershipi lindur është diçka që e ketë lindur. Qartë, qartë. Dhe kjo është problem. Është si puna karizmës, më rëmë. Berisha është të kylloj talentit, dhe më dhe sigurisht i ashpër, ka arë duke reduktuar ashpërsin, sërtësin e vetë në politikë, dhe vendimet që ka marë. Por në fund të ditës, si Nano, si Berisha, kishin një limit. Kush është limiti? Ta zëm, vendimet e gjykatës kushtetuese nuk diskutohen. Pra janë edhe pikë? Janë aty edhe pikë, mëroj, tani e kemi bërë gabim. Pra të thonë, shikoj, betejën që ka bërë Berisha me ligjin e ilustracionit, për shembo, ka qenë e përhershme në gjykatën kushtetuese, gjithmonë gjykata kushtetuese e ka rëzu. Amo, kjo është limiti, mëroj, e kam provu, po... Respektonte deri... Kjo është limiti. Deri këtu... Në këtë kuptim është etik, jo formal, po substancial. E kuptova, Por sigurisht të dy janë politikanë që kanë bërë gabime, në kuptimin e se nuk hapën teorinë e gabimit, por le të themi në këtë weekend edhe çik pozitivizëm i bën. Po, jo, ne tani po flasim në një sens real të gjithë, sa mund të lexojmë realisht, ëh, se mund të jemi edhe ne subjektiv në gjithë këtë ndjesinë që po japim, po ne kemi drejtën tonë që të parashikojmë ose të përfytyrojmë ose të kornizojmë sipas subjektivizmit tonë çdo person. Tani vim te Rama, ti e përmendë pak, po edhe me Ramën ti ke patur një marrëdhënie. Ranë ka pasur një marrëdhënie shumë të mirë. Shiko, unë kam një përfitim, do më lejosh pak ta them një gjë? Unë mundohem ose kam përshtypjen që të lexoj deri diku ty si temperament. Dhe më duket shumë afër me Ramën si temperament. Dhe ndërkohë ti ke arritur të përplasesh me Ramën. Pra, mund të përplasen dy temperamente që edhe mund të pëlqejnë apo e kam gabim unë gjithë të përfitim? Do të afër të përplasen. Ah, okay, në rregull. Është dhe çështje sfide kam përshtypjen. Jo, nuk është punë sfide, nuk kam pakur veten sfidon në raport jo me Ramën, por maskën. Rama kur ka hyrë në politikë ka qenë shumë charmant. Të imponohet me ide. Edhe ai është lider i lindur. Absolutisht është lider i lindur. Por në qofë se unë nga Nano kam su substancën e të bërit politikë, nga Rama unë kam su në më thënë, formën për e komunikimit. Rama është një mjeshtër i komunikimit. Në fakt, Rama pushtet nga komunikimi e ka. Nuk e kam su 100%, por Rama... Nga komunikimi dhe Rama nuk bën kompromis të komunikimi. Është pa kompromis. E ka pikë të fortë, e vërtet është. Nuk kompromentohet aty. Në më thënë, aje di shumë mirë që atë që thotë,
që mund tjetë dhe kotë në substancë, por ama e thotë se duhet a thotë. Në këtu kuptim, pra, kjo është një gjë që ti duke njohur, duke net me Ramën e mëson me Ramën dhe edhe këtë gjë unë besoj që duhet t'i jem mirë njohës. Komunikim, propagandë, efekt. Ta shi propagandë është ajo, komunikimi, se në qëpëse është bosh është pjesë e propagandës. Por, ama artikulimi idesë është shumë rëndësishme. Mënyra se si e qasë. Mënyra se si e qasë, se si e t'marë. Rama ka folë shumë heret për politikë të re, për shumë. Ti e nga ta njërës që ke qenë shumë kritikë, po shumë kritikë, shumë i drejtë për drejtë, gati-gati balit, si thonë, nëse, me Ramën, ja, do të lajap me njërë, do bëj vetëm një loj tranzicioni. Por, kujtoj, Ylli Majani ka thënë gjithmonë publikisht, shiko, mos e kujtoni Edi Ramën budala. Korrigjon që ose jam gabim. Budala s'është, ja, budala s'ka qenë dhe nuk është. Jam korrekt kjo... Asnjëri nga këto nuk jo, nuk vuan nga budala, mund kenë simptoma psikike që i ka çdo lider në tilla raste, po jo budala, budala nuk e, ja. Asë, aty është, në atë nivele, gjërat janë të kalkuluara. Nuk ka, askush nuk bën asgjë nga budalleku. Kjo është pa diskutueshme. Por, ajo që, për shembull, një tip si puna ime, që do të ruaj, se kush është se puna është kush jam unë njërë. Unë kam menduar që në politikë, pra duke mësuar substancën nga Fatos Nano, duke parë atë, po themi, tendencën drejt detajeve, detajizmit të Berishës dhe komunikimin perfekt të Ramës, njeri ju fillon e mëson dhe thë porama nga nga tjetër, sfida kush është për ty është që do heqish dorë nga profesionin në emër të këtyra apo jo? Këtu tani fillon... Baja këtu pyetja, se duhet ju është që Bilardo ndërko, se më pëlqeo shumë. Okay, këtu është pyetja madhe. Kjo është pyetja. Dhe ndërko është që andodhë. Një njeri si Rama, okay, i cili është artist. Afrohemi pak më shumë. Pra, ka bërë Institutin e Ardhëve. Kushdo që ka kalun Institutin e Ardhëve, në asa kohë, ka mësuar një gjë, pra nuk ka pas lëndë, në kuptimin që da gjithë lëndë, po ka mësuar një gjë që është antisistemi, që është shumë seksi. A, provokon, pra, provokon. Po, ti të mësosh për shumë, është adrenalin antisistemi. Në qofë se ti, unë kam bërë shkollën e ligjit, a i ka mësuar antiligjin. Më këtonë, pra, ligji për Ramën së është asëzë. Në qofë se për mua është se profesionist. Një sekund, e ka mësuar apo improvizon? Se janë dy gjera ndryshme, se mua ndurë e sikur e improvizon më shumë se sa e ka mësuar. Dakor, edhe improvizimi është, por në shkollat artistike nuk mësohet regulli. Mësohet gjithmonë që ti t'jesh si cilë që andodhë për te regulli. Në kuptonë kjo është. Ne kemi mësu regullin. Këtu është dalimi. Dhe në këtu kuptim, në qofë se kërkon limite të Rama, që janë limitet e regullit, është shumë e vështirë të gjesh. Kjo e bën tip shumë të vështirë në marrëdhënie pune. Pra në qofë se Fatosi t'jep të qelësat të qeverisë, dhe shiko kjo është puna jote dhe ti e përgjegjës, dhe kjo fjalë të fut në dhe për një profesionist. Fut në dhe, hapu dhe, do hysh në dhe aty, si që bën? Përgjësi direkte. Se është përgjësia direkte. Rama thot, e bëje kështu se lera, po ligjit, që ama ligjit, e zidhin ligjit. E kupton? Pra ligji është mjetë tek antisistemi. Mirë, po që ndonë, në politikë fiton gjithmonë antisistemi, është më seksi, është më interesant. Po se provokon më shumë, komunikimin e vetë vete, po, pa tjetër, edhe imponohë shturmave. Plus i duke ishtu edhe mënyrën manipulative që Rama kryon. Ato janë plus pas të e përdojë të them që kjo është esenca. Ok, mirë, po, boj, e kemi me ngjyra dhe vija, pra kush, do më dhe në qofëse të të marrë është përshemë në gjyrat, edhe tetën do e fusje fund fare, me që luajtëm sot si loja e tetës. Ska që jo, ska problemë, se nuk e kimi. E di ku është loja e fitume, kur biseda është e lezeqme, se pjesa e lojës pësaj do në atakoj që të hapim e kabinat Bilardo. Normal. Kështu që Bilardo është një... Kështu që kjo është paka shumë për këto të tre. Tani, se këta janë edhe... Vinte meta, besoj. Edhe temperamente të ndryshme. Po, po me metën ke qenë qeverisit, se unë mora këta të tre. Unë kam qenë ministër i metës. A, po, në regullë. Nuk më falë lapsus i imi. Mjë njoje 100%, sepse është politikani që më ka dhonë mundësin, që të tregoj vetër. Një jurist me përvojën administratë publike, të marrë ftesën për dubo ministër, sigurisht që është vlerësim. Edhe kjo është një gjë... Vëllën, se ne shkojmë direkt, zakonisht, është edhe që theti pak më përparë, ne shqiptarë shkojmë direkt e keqja. Po jo pëllet hoqin, një më në regullë, nuk është kjo tema. Tema është një si fillim njërë të është dhënë mundësia. Dhe kjo, pa tjetër që këtë mjë njëve e unë ja kam shprejur dhe ja njëve njëve. Shiko, për mjetën, mua më kanë thënë, nuk e ditani, se nuk është se kam padur relat tafërt, ose si me thënë, si që ke pas ti relatën e bashkëpunimit me të... Kam qenë ministri i Ilir Netës. Edhe me LSI-n, pas ta janë ashuar politikisht, pra.
Nga thënë që kur ta jep dorën, ta jep dorën. Pra në kuptimin është burrë te kjo fjala e qëndrimit të marrëdhënies. Nuk e di se sa në nivelin. Pra është legjendë, po them është legjenda. Është legjendë, ka të vërteta, patjetër që ka të vërteta. Iliri futet te këto. Se për Ramën thotë që të pret në besë për shkakun të kjo pjesë. Jo, nuk pret në besë. Nuk pret në besë. Jo. Okej. Okay. Son pra. Me Ramën zihesh. Zihesh për parim, por nuk është nuk zihesh për besë, e kupton? E kupton. Nuk është atë, unë nuk e mendoj kështu. Nuk unë plak, flas nga provoja personale. Nuk mendoj se provoja personale po themi ne tani edhe për nuk është se dikush të premton dhe të heq dorë nga premtimi, e kupton? Po që në këtë kuptim them që provoja ime me këto katër njerëz është ose po themi pjesa pozitive është kjo. Nga ana tjetër, të qenit kritik ka të bëjë me konstitucionin tim. E kuptoj. Është mënyra ime e të menduarit të gjërave. Pra qasja ndaj botës për mua është kritika. Është mënyra e vetme për ta kuptuar më mirë për ta kuptuar më mirë se çfarë ndodh. Kritika, po jo fyerja, ë. Kritika brenda etikës është një gjë pozitive. Nëse do të thuash diçka tjetër për mendën, sepse do bëja tani, nuk renditja ime nuk ka të bëj fare me pozicionin e tyre. Fatos Nano, Sali Berisha, Edi Rama ose Ilir Meta Edi Rama, po e bëj kështu që mos duket sigur. Tani do bëje ti dot një zgjedhje të këtyre njerëzve duke filluar për fjala vjen siç e bëre me mirënjohjen. Është në fakt vërtet duke i shpërë mirënjohjen Fatos Nanos i pari Nano për ty nga njerëzit? Po, patjetër po. Nano mua më ftoi nga po themi bota profesionale për t'u ofru në një botë tjetër profesionale, por që ishte një hap larg politikës. Qartë. Apo jo? Dhe kisha mundësin që pra të tregoja se që ditë bëjë në kuptimin profesional, po dhe të shofë se që bëhet në politikë. Kështu që ajo ka qenë realisht një shkollë. Okay. Pra Nano është gjithmonë top list i pari. Ata dy vjetë me Nanon kanë qenë shkollë. Okay. Ishte shkollë dhe aty njëri ju omë sonë ose... I dyti është Ilir Meta? Në kuptimin e mirënjohës personale, po, pa tjetër. I dyti është Ilir Meta. Pa tjetër që po. Në kuptimin e mirënjohës personale. Unë sot me Ilirin, fjallavien, kemi shumë papajtushmëri parimore. Në mënyrën se si e konceptojmë politikën, si e konceptojmë administratën, si e konceptojmë shtetin, si konceptojmë të drejtat, liritë themelore të njerëzit. Ashtu siç edhe me Berishën unë kam papajtushmëri konceptuale në mënyrën se si konceptohet të gjitha këto që thash. Fjala vjen një tezë që është interesante. Unë nuk mendoj që një opozitë quhet e tillë kur të gjithë strategjin politike ndërton rreth burgut, që i thotë shiko, merre futën burgat e se ti burgu, nuk është gjuhë e opozitës, burgu është instrument i shtetit. Po dhe ama burg ka thënë. Po është, po ama është pushteti. Qartë, okej. Okay. Në rregull, dakor. Pra s'mund përgjigjesh me gjuhën e pushtetit duke qenë opozitë. Jo, s'mund përgjigjesh, po s'mund t'i thush pushtetit merre futën burg ti, pra ti kujtosh pushtetin, sjellësh në vëmendje pushtetit, armën e vet që merr futën burgat që s'duan. Tani këtu diskutimi nuk është kjo. E para herë kjo është një shumë primitivizëm. E dyta, këtu ka një kompromis shumë më të madh. Çdo të më thon hajt fusim burg. Burgun o e meriton sepse je kap duke bërë diçka, ose çka kuptimi ka të fus burg se do ti, po ja e futi në burg pushteti atë që do të si opozit. Ku vajte ti? Kush parimi? Çfarë politike bën aty? Rrisyk. Dhe kjo është arsye pse ne kemi një drejtësi të kompromentuar, se drejtësia i përgjigjet thirrjes politike, ka pe fut njerëz atje, në mrena. Do të thënë, drejtësia fillon merr kthesa. Pa asnjë provë, pa asnjë gjë, ose me thjesht... Provat gjen kur shkon në burg. E, po nuk është kjo bolshevizëm, çu ka bërë në Veroxha. Po drejtë, drejtë. Ja pra ku vjen të ndarja e konceptit politik. Edhe me Ramën ndam të gjithë, edhe Rama është shumë, ka shortcut, ka shumë rrugë të shkurtra në mënyrën e arsyet tim. A, i ka tjetër shi, kupton? Po, e the pak po pak. Dhe nuk... Okej, që ta mbyllim të konceptin e ndarjes. Atëherë, i treti, pastaj Berisha, apo Rama? Jo, sigurisht me Ramën kam punuar më shumë. Kemi ndarë shumë konceptet përbashkëta. Okay. Në një farë kuptimi, unë kam vlerësu të Rama atë pikpamjen antisistem, ose think outside of the box, është në anglisht ajo, po të mund të mendosh jashtë kornizave. Një lider, një udhëhec, politika qëllim ka, se rregullat ndryshohet, ne jam dakord me këtë. Nuk ndryshohet kushtetuta kaq shumë sa që kemi ndryshuar ne. Por rregullat ndryshohet, sepse do t'i përshtatesh nevojës. Dhe Rama ka qenë, sot nuk është aq, shumë simpatik në këtë qasje, domethënë që në këtë qasje të përmbysë si fjalën kur vitet çorape të kuqja po. Mirë, ato janë pjesë të reklamës, po jo, po dhe në ide, edhe në koncept.
Domthon, të ulesh të bësh një punë me Ramën, domthon o do dilte fundi asaj pune, o do dilte fundi Ramës. Dhe kjo është një gjë për të vlerësuar tek mënyra e qasjes. Këngulja edhe forca për ta arritur. Dhe forca për ta arritur. Tani është tjetër gjë, sepse është automatikisht në fazë degenerimi. Automatikisht Berisha shkon vend 4, po jo për shkak të njohjes personale, për shkak të raporteve që ke pasur. Po pra po. Flas si person. E kuptova. Si analist politike pastaj. E kuptova, pra, e kuptova. Domethënë, tani me që jemi te kjo pjesa e formave dhe që folëm pak për këtë, po ti ndërkohë ke këto. Çfarë okay. me viza me kështu okay. mund t'i marrësh. Unë do marr të plotat, ngjyrën e plot, ti do marrësh gjysmën ngjyrë, le të them. Super, a pa pa për pak. Tani për pak se, jemi ke kjo pjesa e formave dhe jemi te java kur u shpallën podcaste. Po, tani, mua së më duket keq kjo gjë. Sikur e kanë bërë me cast. Dhe gjithë po që të bërë podcastit. Podcaste me cast. Shiko, Rama, si njëri që bën gjetje, unë e kuptoj. Që mund të ketë qenë edhe ashtu si që thot Berisha, që ka patë në sirtar, po unë nuk e besoj këtë gjë. Për shkak se edhe banerin që nxori Rama, ishte një baner i menduar si koncepti podcastit, që i rri edhe si format, se podcastit nuk është thjesht që ti del dhe flet me ca njerëz, po do dhe i mënyrë konceptuale që ti të afrohesh si gjendje me njerëzit, apo jo? Edhe mikrofoni, edhe... Nuk e kam për ngjyrat, se ngjyrat janë unë pikturash, pasaj histori tjetër. Berisha tani e me atë kostumin dhe me ato syzet ala Ray-Ban, që i kemi mësuar aviator që i kemi pas të neve, me ato doli edhe aty prap duket si e sforcuar kjo ose si një njëta kundër s'është një po në rregull prap po jo po pse më Trumpi që del me atë kapelen sportiv i lezetshëm me catuta me ca gjë jo nuk doja me bë këtë krahasimin që duhet bëj Berisha Trumpin po gjetja pra kuratorët le të themi që ka Berisha se Rama s'ka nevojë për kurator sepse keq mirë e bën vet atë modelin e vet ka nevojë edhe dëgjon shumë kurator jo doja të thoja një gjë tjetër pra Rama është çik më nga këta të tjerët për shembull nga Meta po flasim për këta që kanë pushtet ose kanë ekzekutim në dorë, e kupton? Rama është çik më kreator në këtë kontekst. Po, artist pra, ka bërë atë. Tani atë që thamë. Këta kanë nevojë më shumë për njerëz që ti t'ia ukurojnë këtë gjë. Dhe fakti se si u ndodhi kjo gjëja, po unë dua ta kaloj se nuk e kam të temë, po kur i pash të dy banerat thash Berisha edhe këtë herë pra me një sforcë për ta balancuar ose për t'ia zhbërë në një kuptim. Merë ndryshe, në qoftë do ishte Luli do ta bënte të njëjtën gjë. Apo do flinte. Ai është fare. Atëherë kjo është. Ja ku jemi. Ja ku jemi. Ai këtu syn diskutim fare. Që Berisha prish bisedën tani me çfarë po qetë. Dua të them këtë gjë që po. Dua të them këtë gjë që dakord me kreativitetin, por edhe doktori, pavarësisht se është në i takon një brezi tjetër kur është një brez ti që titullin profesor doktor nuk e merr shkollaj. Shiko, doktori është institucion vete për... Për titullin shkencor, profesor doktor. Ore, çfarë përbën ai... Partia aso kohë mund të tjep të autorizim për shpi, ose autorizim për frigorifer, po jo titullin. Esa është një gjëtë tjetër. Pra, gjendja personale është një gjëtë tjetër. Brez tjetër, është kësha fjallë. Personale është gjëtë tjetër. Dhe sigurisht, me sa duket për piqet të përshtatet kohës. Por që të dy kanë... Jo, ta bënde fiksaj si që duhet, vetëm thjesht unë zitua dhe i kërcit i pak, ajo. Shiko, këto liderat e lindur janë gjithmonë në garë për të kapë diçka. Dhe këtu nuk është halli që e bërë, për du të bësh i pari. Po, në regu, dakord, po, edhe kjo shumë. Dhe kjo është gjithë sfida e këtyre lloj diskutimesh. Por që, okej, dhe më punë është sa rri, zita them, unë nuk e dija... A fiton pik apo hum pik me podcastin, se që të më thamë podcast për... Kujdu, në has? Në regu, është hatë diskutim dhe kjo puna shpegimi dhe... Se ti i lëse që shumë... Po, pra, po... Du të zonë dëmja sjaru dhe njerëz me të shkjani nga... Përse që është podcast në burë, të një... Ku banjë dru akoma zjarin, papa... Si që ka ndodhe, këpëna se... Fillim ishte i televizion, pas të ju bën 2, pas të ju bën 3, pas të ku bën 4, filloj dekoderi, pas të fillon 2 dekodera, pas të erdi, të shi ka del interneti, të shi ka fillon Facebooku, të shi ekron, të shi del po... E kupton, është një qikësi shumë mjetë e komunikimi, dhe besoj që ka një lodhe, ka një veljet njërëzve me këtë gjërë. Unë fakt, mendoj që kjo do kryoj një lojtë qoroditje. Ka qoroditje. Kam përshtypjen që do krijoj një lloj çoroditje tani dhe me këtë lloj situatë ku janë njerëzit që këtej po i këllcet ditë natë Luizi edhe
A po, do pra, jetë... pjesë e jetës sociale. A do jetë Luizi me atë gocën, Kjarën, nuk e di me fjallë. Këtej Del Berisha me Ramën me podcast. Dhe këtej zgjedhjet, këtej për dëja me këto halët e veta. Me gjitha, nuk... të, gjitha kjo është qasje tani. Propagande, sepse ka një gjë që imban politikanët e qetë. Dëshira shqiptarëve për politikë. Është e kanë të ethshme, apo? Është zjarr, shumë e madhe. Nuk ka asnjë shoqëri. Ka shpjegim? Jo, ka shpjegim. Ka shpjegim, sepse përgjithsisht thjesht që shpjegim, jo, vjen nga shoqëritë e mbyllur, sepse kur them dëshira për politikë, është dëshira për tifozllëk politik. Është tjetër gjë për të bërë politikë për politika. Për politikën, e kuptoj. Për të ndryshuar gjëra. Tu është, unë jam me këtë vlla dhe tash unë. Se s'kares ç'a bën ai, po. S'kares ç'a bën ai, po është joni ai, është Inter Milan, pra Inter Milan. Kurse ato që janë ndërmjet këtyre dy kategorive sociale, ç'a bën? Po ta vëmë me vëmendje, janë vel kanik. Ta gre dorën u tani. Kanik. Mos po ihi me fjalë, po vazhdoj me fjalë. Jo, të zon po zuri 50 as ke ku shkon më. Po çështja është që po po është kjo. Pse më dosh për on? Ka shumë. Shiko, un bëj 53 këtë vit. Dhe kam bër kët, kam kët matematik standarde në trurin. Okay. Edhe 50 vjet jetë nuk i kam. Oh, po, jo, jo, këtë kemi atere, të dy jemi të sigurt. Oh, bon. Shiko, çfarë është ashtu, ne? Vazdojmë, diçka më të mirë. Lere, jo, tani edhe s'është gjë e mirë. Këtë kjo dhekur asë shmirit. Se i shohim që gjërat edhe me këndvështrimin e fantazis. Ore, qa filmi është ky që... Se tani ke podcastet, jemi pak te televizionit. E ke mendu në herë që mund të jemi ne dhe për shumë një skenar filmi me këtë që ndodhë në Shqipëri? Po se cilë është skenar? Me këto protagonist që kemi ne. Se, jemi skenar filmi. Apo këshu mund tjetë gjithë bota dhe ne na duke në shara kemi edhe ne më bu. Edhe ne jemi pjesë një bote që shara kemi. Okej, okay, dakor. Edhe me ne qeshin të tjerë. Ka njësë që qeshin me ne. Shohin ftyrën. Tu e të lasi. I, këtu lasi. Qeshin. I këshin lea dhe lesha. Qeshin prap. Qeshin e lapën atje. Ka të ndush, nuk është problem. Qeshin. Kjo është pjesë e jetës. Nuk është nejë. U, ja këtë Denisi. E, kësi po, e, bosit cubi. U, që ja që? Jo, mu për... E, për në televizor dhe ndryshë t'i allati që ke këshu. E, këpëton, ka sa ndush. Ka probleme flogët. I ke bo ato si ja krepë. Po, po. Ske që i përna se, nuk... Po është një gjë pozitive. Pa tjetër që edhe ne jemi që shara. Jemi pjesë... Jemi pjesë të jetës bu. Po, mendoja, thash, podcast, politik, këtu qa s'ka ndodhë, do më thënë, fjalla vjen që nga vrasjet politike, që nga grabitjet spektakolare, do më thënë, shuma 500 milion euro, do më thënë, në një projekte, këpto, inseratorët, fjalla vjen 430, 500, leta, po e rumë, se, ore, ka një problem që ta rumë lakosu nga 430, 500. Rumë lakosu sa dush, aje që, me që hape këte, aje që mund vjen keq për këtë gjë, aje që, e sa pak merremi me thelbin e sa gjë, që është kush, ha ma thuaj tani. Se që të themin edhe një gjë që mund të jetë. Po të bëj një analizë fare të thjeshtë. Je. Frankfurti, jo si qytet, po si rajon, po. Ka diku ke 5 milion banor. Dhe ka një incinerator. Që ka të vjetër në kohë. Dhe në 5 milion banor nuk e mban dot me mbetja e gjithë vitin. 4 muaj në vit nuk ka mbetje për incineratorin. Frankfurti. Frankfurti. 5 milion banor. Shqipëria, me efektivisht 2 milion banor, po, ndërton, ose projekton të ndërtoj 3 incinerator. Po mirë, diku është ndryshimi. Tashi, unë i lejmë gjitha këta, a ka korrupsion? Po, ma po, pa tjetë që ka. A kanë mërë në i lege, edhe në i lege kanë ndatë. Po, 3 që ta duen, thoti. Po, 3 që ta duen. Po, e kuftofa shumë njërë këtë gjë. 3, ta themë unë dhe përgjithim se na duen 3. Dhe me këtë gjë nuk merat kërkush. A ta themë se na duen 3. Po se na duen shumë lek pra. Jo, nuk është aty. Unë shofi gjë më të keqe akoma. Mos ndoshta do duhet fillojmë ndjekim plerat e Ballkanit? Ma, po mirë. Kështu pastaj bie që konspiracion, a? Jo, jo, jo. Sepse më çadoim bash ndezur. Konspiracion, jo. Po kjo, do të thënë, kjo afron konceptin, s'ka rëndësi pse dëm apo jo, me të futme pa të futme, me tetë apo jo, si i thon. Po, kjo është histori. Nuk është dëm të mjedisit, nuk është dëm. Ore, këta tre as nuk kanë plan që t'i bëjnë as për Ballkanin, as për veten. Mirë pra mirë, sepse... Po e mbaj stekën qik poshtë. Jo, e mbajnë poshtë edhe rrim të poshtë. Në më dhënë, se ka i diskutim kjo, dhe më dhënë, që... Se pytja është që, a ta fusim burger këtë që ndërtojnë, dhe pas ta të kërkojmë logarit pëse si janë ndërtu. Po ti më ke fut burg, pas si të ndërtoj. Nga burgu t'i bëj. Se është dhe kjo halë i tjetër, e kuptëm.
Tjetër. Se kisha mendu këtë. Po patjetër më burr. Ora në qoftë se ti njeriu që ose njerëzit ose ku diun ata që i ke kontraktuar për ta bërë këtë punë. I ke në akuz apo i ke ku diun? S'vazhdon projektet. Si do vazhdon projektet? Vazhdon marrë lekë. Po marrë lekë po mos e kanë shkruajtur kontratë. Tani çështja është pse u shkruajt kështu kjo kontratë? As kush sjell llogari për këtë? Vazhdojmë më tej. Atë pyet diçka këtu se e, ka, jo, besoj që pyetin e njerëzit. Kush duhet ta bëj këtë pyetje ose kush do ta marrë këtë angazhimin për të kërkuar këtë përgjegjësi? Po tani kjo është kjo e para njëherë këtë punë duhet ta kishte bën media. E para. E dyta, kemi media? Jo, shiko, a di si është problemi? Po mo kemi media. Okay. Tani puna është që se një gjova ramen para ca ditës që thashë podcast. Po podcast që media në Shqipëri është e korruptuar. Që është tash. Më duhet të jem dakord, po është e korruptuar. Për arsye pse media është e korruptuar, është sepse qeveria është e korruptuar. Po. Edhe kjo është. Dhe vetmja mënyrë për të mbijetuar në tregun e medias është që ti do të sillesh me korrupsion gjithë, se përndryshe si do i sillesh? Drejt e drejt vdes vëlla. Ka modele. Nuk ka modele, çiko, ore ti mund mbijetosh me reklama. Po në qofë se media në Shqipëri, në mënyrën se si është konceptuar gjëja, nuk funksionon me lejet e ndërtimit, pra nuk furnizohet me lejet e ndërtimit, ose nuk furnizohet me një biznes tjetër, nuk mbahet. Çdo që do marrësh biznes tjetër, do kesh biznes tjetër pas tjetër. Po konflikti i madh interesi pas. Problemi është që biznesi tjetër që ti ke, mos ket varse nga qeveria. Vdes pra. Kjo është çështja. Vdes, vdes media. Detyrimisht. Kështu që një qeveri e korruptuar, patjetër që korrupton dhe median. Patjetër që josh dhe opozitën. Pa tjetër që i fillon dhe korrupton dhe popullit. Blerja e votave është korrupsion i popullit, pa tjetër, po. Dhe për mu janë faqizia ata që shesin vote, nuk diskutohet, le të jenë 1 milion. Nuk e kam, ure, e kam tezë këtë gjë. Çka ke u burse, dhe shumë shumë dhe votën tani për 14 maj. Pse, pse ka një gjë, jo, ka një gjë shumë. Unë po prisha oferta për 14 maj. Jo, nuk është ashtu, nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Problemi është që, jo, dakord. Ata gjithë mos, pse e thaj u likë. Jo, për në kuadrë të shakas, prap, për mbetet diçka do më thonë që, ajo është që thamë pak më para, demokraci o vjen nga populli o zvjen, po në që se populli të shqit, qeveria do vje dhe e ka legjitimi... Tani ata që kanë shqit votën një herë, a mendojnë që se shesin prap votën? Jo, do të shesin prap, por ama nuk kanë gojë të kërkojnë hesap qeverisë. Jo, s'kanë. Kjo është e pamoralshme. Atëherë qeveria do vazhdoj të vjedhë, çfarë do bëj? Se do nxjerrë lekët që ka blerë votat. Ajo frika që kanë pasur, sigur, çapo, do të them, a thu se janë. Dhe kjo është rreth ambicioz që po përpiqesh. Problemi, okay, kuptoj. Çështja është që unë mendoj që ne nuk do kemi më zgjedhje në Shqipëri. Do kemi vetëm sondazhe thua? Do kemi vetëm. Kemi thënë edhe këtë më burr. Po do të thonë, kemi arrit tek kjo kushtet. Ka rradhën. Jo, rradhën e ka kush dush ti këketi më mirë për gjithë jo teta. Jo teta. Se ke rrezikon pak tetën atje. Po mirë. Tetën e kemi monument. Okej. Pra un këtë do të thonë problemi më i madh është që ne kemi vrarë të vërtetën e votës në Shqipëri përgjithmonë me këtë pjesën e sepse nuk e kemi seriozisht, pra nuk na vjen nga natyrshëm nga aty ku duhet vi. Në qoftë se Mileti e shef votën si ditë që ose si një moment që atë bëjmë në lek, marrim në thes mill, marrim muhabeti. Dhe në këtë kuptim nuk i kërkohet më llogari qeverisë pse vjedh, sepse do vjedhë, do nxjerrë lekët që ka blerë votat. Po. Do nxjerrë edhe lekët atyre që kanë futur lekët në punë për të blerë votat. Ata po fillojnë me vjedhje snalin më pas, s'di se sa, se nuk matet ajo. Edhe kemi me gjithë të thëmë Zotë Majedoren, për si ta Majedoren, edhe Zotë s'ka qa bëmë mojë, këpëton, që të bëjë i korbi Zotë? Ore, mos do të fillojmë gjithë blejë, ore, pëse nuk legalizohet blejë e votës masive komplet, po, edhe kush blejë më shumë, a i fito dhe zjedit, pasaj. Po fix ma po, ta bëjmë si shpi bërë. Ta bëjmë këshumë, po. Votohet për shpi e bërë. Po se ne bëjmë si kur bëjmë zjedhje, sigur i kemi zgjedhje që se kjo është më e bukur, që bëjnë gjithë sigur nuk duan që pas bëjnë zgjedhje, por bëjnë votime, kjo është problemi. Fal, se e them edhe unë gaboj kur them zgjedhje. Ne kemi votime. Votime më bukur. Ne kemi. Që mas 2008-s bile votime kemi. Gjithmonë më shumë votime kemi. Tash ka shanse rregullohet kjo punë mos. Jo, me këtë klim politike jo. Po pse klima thua ka gjithë këtë historinë? Absolutisht po. Shiko. E di çka, të un prapë insistoj. Një opozit smart, po. Do duhet stimulonte alternativa politike. Me qëllim që të injektohen në sistem sa më shumë fytyra të reja. Tashi, qofse një fytyrë e re do të militojmë politik. Ç'a ofertë e kaj? Hajde ke ne e thonë ana, po më mos duhet vi këtu. Sa s'më lidha zë më ardhë ti. Po. Po si ta bëj? Pse duhet vi këtu unë që të hyn politik? Ndërkohë un kam dëshirë të kontribuojmë politike. Dhe ka shqiptar sa të dush që... Shumë e bukur kjo tema. Po. Si penetrohet tani? Atëherë,
ka dy rrugë, ose këta duhet më lidhen në një parti, po që në këtë kushte elektorale është shumë e vështirë, sepse barometri fjala vjen mati, që rreth në periudhë jo zgjedhore, 88% e njerëzve që kishin votuar partinë, do ta votonin prapë. Pra ti s'le mundësi me bë një gjë të re. Ata i kanë gjethesi ata. Por ti do lush me atë fashën e ndërmjetëve. Fashën e ndërmjetëve. Dhe vetëm mënyra është që ti të hysh si individ. Pra domethën kandidati që është jo politik, nuk ka pse të ketë restriksione të forta, që ti ja nxish jetën atij, shko merr firma, që ta si për të regjistruar. Pra ti mendon që duhet hap sistemi? Duhet hap sistemi. Që ti krijosh hapësirë që nëse njerëzit duan votu vetëm njëshin, po themi një nga bilat, votojnë vetëm atë emrin, njëshin. Ose mund për shembull të angazohen njerëz pa parti, që s'duan të hyjnë as një parti. Bën një listë për bashkët dhe konkurrojnë si listë. Ama mos ke një bindje politike detyrimisht. Qartë. Po kanë ide se si zhvillohet vendi. Dhe një opozitë do duhet ta mbështesë, pse një opozitë, se qeveria është rahat. Vështirë më duket kjo puna e mbështetjes së opozitës. Jo, e kuptoj. Jo, në rregull, në rregull. Por një opozitë kushtet reale, po them, që do donte që të mund të pushtetin, e vetëm mënyrë ishte që këtë votë ta kanalizonte në mënyrë formale tek njerëz që e mbledhin, po që opozita së mbledh dot, apo jo, së mbledhin dot. Si vjen më bërtash, vota nuk i vjen, nuk e josh ku diun politika ose politikanë 30 ditë aty, nuk e josh. As ata që bëjnë zhurmë, bëjnë shamate, as militanti, nuk është interesant militanti tek disa njerëz. Atëherë çfarë do bësh? Dhe duhet ta njohësh, ta legalizosh me shpresë që në një pikë të caktuar ti takohesh me të, pra mas zgjedhjeve, dhe të bësh aleancat e duhura. Ky është një variant që se si njerëzit mund të infiltrojnë në të futen në sistem. Po 2008 ajo ka mbyllë sistemin. Po, ajo e vrau përfundimisht. Kanë bërë gardhë. E vrau mundësinë përfundimisht. Kjo është problemi. Dhe praktikisht ti në një kuptim se kur the opozita se Rama është pushtet dhe Rama s'do më ndryshu gjë. Po, opozita si takojnë këto gjëra. Po në rregull, po opozita praktikisht Berisha është opozita me gjithë enturazhin e vet, gjithë mbështetjen e vet. Berisha shoh gjithë opozitën, se nuk kam ke këto kokrat e tjera që Berisha si shkon shumë edhe për moshën që ka, pjekurin politik. Tani problemi është me thon drejtën unë nga 11 vjetori unë prisja shumë nga Berisha, me thon drejtën unë. Prisja vërtet një revolucion, po një revolucion jo, Berisha, brenda opozitës vetë një herë. Pra gabimin me fatal që ka bërë Berisha me Luzim Bashën, unë prisja që ta rregullonte me thon. Atëre ka një gjë. Unë nuk e di, të gjithë pritshmëritë kanë qenë sigurisht më dhaja dhe mbetën më dhaja, besoj unë. Do të korrigjoj thashun dhe do e hapi dhe jërë fushën edhe? Berisha tentoj dhe e krijoj rikthimin e militantizmit në politikë. Përsëriti edhe jërë atë që di. Po tani atë di, se si mund t'i thush një 78 vjeçari sa të ndryshoj. A po diskutojshim që edhe podcasti rishtrëngushëm. Eksakt. Kështu që jam unë gabim ke ky rasti që pretendoj më shumë se sa të duhet. Do marr gjëra si janë. Pra i krijoi militantizmin. Ka një PD militante. Po. Por që sigurisht nuk mjafton për betejë elektorale, duhet më shumë se sa aq. Atë çfarë do bësh? Do duhet të eksplorosh metoda të tjera. Okej. Okay. Mendoj unë. Shikoj çfarë do të pyes tani, ndoshta ngjan edhe pak jashtë kohe, po unë po e bëj herë si pyetje, gjithsesi. Po e tentoj herë. Ti pyetjen ke dorë po? Po, i kam dhe stekën. Po të stekën e pas ke më shumë shans, më bëj se më kanë stekën e keqe. Ja më ndrojm stekën, ja, shife, se është më bukur kështu. Tak, ja e ndrojm. Tash çovim, ka qenë stekë e keqe apo jo? Po ti e pas ke ul stekën. Pra ne. Okej. Sorry. Në të fortë ishte. Ha edhe pra çfarë? Okej. Tani më mendoja thash me vete, ore mos a ka një herë për shembull Turqi, po marr Turqinë se atje ndodhish Turqie. Po kanë ndodh shpesh grusht e shteti dhe ushtria. Ushtria gjithmonë kur kupton që diçka nuk shkon me pushtetin, sigurisht Erdogani tani i ka përlat gjithë, i ka buka, i ka pak gjithë dhe s'ka ushtria. Ky është ushtria, ky është qeveria, politika, shteti, zoti, gjitha, më the thash. Përshëndesim dhe ambasadën turke për një notë proteste paraprakisht, me qëra fjallë. Po nuk më flasim keq, thjesht e mora si simbolik, me fjallë që grushtet e shtetit atje kanë qenë her pas here për ta trondit sistemin, për të thënë që ore gjërat nuk janë mirë. Tani unë nuk po them që këtu të ndodhin e grusht shtetit, se ne s'kemi pas një herë ato ushtrin... As grusha shtet, as... Kur kishim ushtri, kishim gjagjin, sa për gjithë ushtrin edhe... Ore, po njërës në drejtësi,
me kreditet forta që të bënin në i propozim shumë të fort të karakterit të një pakete të fort ligjore kushtetuse, okay. Riorganizimit shtetit. Mund të ndodhi? Të dyja, krahasimet që ndrojnë. E para më përmend ushtrinë. As ushtria, as drejtësia nuk janë domenet tona. Ne nuk kemi asnjë teori botërore tonën, me të cilën të kemi garuar. Ti si pas kalamet stege ndërko, po. Po. Si, kjo është telbi gjithës. Pra, të më thonë, Tan Lamja ka thënë një gjëtë bukur shumë, në thënë drejtë. Kush është kjo? Tan Lamja është, okay. E kam mik. Okej, okay, okej. Okay. Batut. Thamë, miqë, do t'i njojë miqë, përmërsisht se mund mësë kemi të njëtim... Unë nuk e kam mik, po besoj që mund t'a kisha mik... Gjitha dhe dishka interesante e ka okay. Thënë. Ushtria e është dash dy herë popullet shqiptarë, në 100 vjetë shtetë. Një herë me 7 prill, pra dje... Po... Për të armatos... Djatë herë. Atëhershëm, pra për të armatos popullin që të mbron të atë dheun, dhe nuk e bëri... Dhe një herë në 97-ën për të mos lejuar popullin që të merrte armët. Prapë nuk e bëri detyrën. Prapë se bëri, po. Kemi pasur ushtri që ta kishim i fjeshtë. Nuk e di, se ne nuk as kemi pushtu njëri, as nga ka... Unë e rikapitulova idejnë që ushtria as nga duhet tani, si opcion. Edhe në drejtësia, pra ne nuk kemi në jartë ushtarak. E kuptova këtë që. Edhe në drejtësia, nuk është se ne kemi në teoritës e drejtës, jemi aqë të vegjër në botë, sa... Nuk, jo, nuk po, është vështirë të gjesh shkencëtar të së drejtës. Ka doktor shkencës në jurisprudencë sa të dushë, po i kam respekt për gjithë për atë që... Po, se i këdhe miqë dhe normal, ja po, por nuk ka një teori, i vetëmi që arriti me artikulu një teori mbi drejtsinë në Shqipëri, i vetëmi, kuazi teori ishte Kristaj Shtraja në djesë pas, po dhe nuk pati në një, po, në indikim të drejtë për drejtë po, në sistem. Po, nuk e kisha për reformën drejtësi, e kisha po, për shtetin. Shtetin për shtetin, për do të konceptin e shtetit. Nga i herë shtetet prodhojnë në periudat historike të ndryshme, ashtu është prodhojnë një elit njerëzish, ore më lidhet, nuk e di tani, një jurist i shquar, një historian i shquar, jo, nuk e kemi këtë kulturë, sepse nuk e kemi kulturë. Po se ne marrim edhe për kështu më burnez, çfarë nxjerrim për shembull, sa del një emër i famshëm, ja nxjerrim Çunë Xhajës ose Gose Tezës gjyshen nga Shqipëria me origjinë shqiptare. Mamia është folklorizëm. Apo kjo është pjesë është folklorizëm ama kot. E delirancës populiste që na karakterizon. Absolutisht, ne bëjmë veten për seks edhe ne s'do bëjmë seks. Çështja është tem tjetër kjo. Po, po më. Po ju duhet të them që mos harro që është ashtu. Nuk është, nuk është. Le të delirojmë pak. Më mirë se. Okej, okej. Janë ca gjëra që i kemi mësuar vonë. Okej. Po duhet të them që nuk është produkti jon pra. Shteti është diçka që na ka ardhur nga jashtë. Okej. Dhe shive, po ta vesh me vëmendje. Çfarë është legjislacioni jon? Një mishmash. Një ligj nga Anglia, një ligj nga Italia, i gjys ligj nga Gjermania, pak kulturë franceze. Gjithë flasën si Amerikanë, e kupton? Bëjnë kështu si, a, bëjnë tërgojnë dhe me gisht, a, në një që artikulohet, ose për shemë, jurisprudenca jonë, ata që duhet ishën në zemrën e asaj që thuat e të shtetit, shumë vështirë të gjesh jurist që të artikulojnë i denë, pse, se shkolla, mendimi juridik është konfuz, kështë qartë. Pra ti gjesh një jurist që t'ja spjegoj klientit, halëgjiot, thjesht ligjin. Pse, njëzë nuk janë avokat. Procesin, procedurën, ose anashkalimi që i bëjmë procedurës. A ma, se të shi, me këto gjyra do më erimin e, këpëton? Êshtë një këshu një, po, me këtë po, me këto gjyra do më nëse kjo është garancia jote, e këpëton? Po, do më, hajde, si atë ja mushësh mëndin tja ti që, a ma leta një që, a u zhjith puna, po, a, cëpa, të shkanë si këpëton? Tani, kur jemi ke kjo loj panoje, panorame, pytja që më lindë natyrshëm është, Shive sa ke gjithë. Ja, po e presë ndoshta shpanë. Gjimetria e stegës të atë ishte... Neve bëhemi dot, apo dhe bëhemi dot, tani? Në këtë, me gjithë deformim... Unë i kam dhënë karar, ne do përpiqemi që të bëhemi. A, oke, okay, nërejo. Gjithmonë do përpiqemi që të bëhemi. Pra, sa ma shumë përpiqemi në esot, për të lënë diçka, ndoshta fëmijët tanë do bëjnë diçka më shumë, pastaj do ketë diçka më shumë, kështu është gjithë jeta. Okay. Fund kjo punë nuk ka. Tani, atëherë, derisa përpjekja vazhdon, unë do të vazhdoj përpjekjen me Ylli Manjanin, sa ko kemi një shkëputje publicitare për të mbyllur me shpejtësi lojën që kemi, sepse nuk duhet të përfundoj lojën në transmitim për ta riftuar edhe njëherë tjetër për një bilardo tjetër, sepse biseda me Ylli Manjanin ishte shumë e këndshme për mua të paktën.
isha shumë i lirshëm, besoj që edhe ishte kënaqësi. Edhe Manjani vet është ndjer i lirshëm. Kjo ishte pjesa e parë e kësaj çtunë në bilardo me Ylli Manjanin. Ne rikthehemi vetëm pas pak, shumë pak kemi një hapësirë të shkurtër publicitare me një tjetër mik të ftuar, është Akil Pano, pastori, por nuk do flasim vetëm për çështje të që lidhen me atë që angazhim që ai ka drejt për drejt me mënyrën dhe besimin, por edhe me gjëra tjera sepse pastori ka qenë dikur diçka. Çfarë ka qenë ai do ta flasim pas pak në bilardo. Shumë faleminderit Manjani. Kënaqësi të falë Akilit. Okej. Okay. Pas pak në MCN TV, bilardo vazhdon.